Zonja e zotëri, mirë mbrëma dhe mirë se erdhe të sonte në emisionin Shkruaj Nakull. Mirë mbrëma, Ajmir Shkurti këtu. Mirë mbrëma. Këtu, po kthehet karantina. Ajmir Shkurti, kemi në studion tjetër në Surrel. Mirë mbrëma, po prap me këte. Mirë se me kemo. Prap me atë. Se qa punë e kjetë, qa punë e Po kjetë. të porosita në qimë. Mua më anksa dhe që sta thuhet. Dhe ka thënë kryeministri, çka ke? Ka thënë kryeministri. Qa ka te kryeministri? Se ka thënë për mua, po thuhet si Po tërë. thuan test emisioni kështu. Pse? Unë fillimisht duhet falenderoj sponsorin ton Upcom dhe Vodafone që bën të mundë realizimin e Shkruaj Nakull, Ujla i Thiza dhe ju dyve patjetër. Keni support i rëndësishëm. Dëgjo, Ujla i Thiza edhe Vodafone Upcomin falenderoj. Edhe mua falenderoj. Okej. Po falenderove njëri tjetër. Po edhe nuk këtë që diste ishte te. supposto. Jo, se thashun, Supposto. se ky të duke ty si supposto, Ti the, support mori kam Suporta, po ku merr vesha i anglisht e Ismet? Si? Ku merr vesha i anglisht, ku e mësoja? Se Në support, Paris e mësoja. support, Suport është mbështetje valla, që ta mbështetë. po nuk e di, unë i përdor fat pa, shiko. Du ta kesh qartë. Unë i përdor kështu siç i përdorin deputet ton, Si deputet. pa ja ditë kuptimin. S'ke faj. Dhe them inshallah por rastis për qelloj S'ke faj, tamam. në rastin ton qëllove. Rastin tu. Se ne që të dy mbështetësit e tu jemi. Mbështetësit e mi jeni, okay. Shumë mirë, por kush do të jetë mbështetësi i maturantëve? I maturantëve? O, pra kush është? Maturantët që kanë mbështetë. Atëherë, kush janë mbështeti kush janë mbështeti? Kush do i mbështet? Maturantët dolën protestë. Pse? Si marrë vazhdati? U bë një provim. Mos kanë dalë për Mature. statuja, për të hedhur statujat. Jo, për të hellë statujat kanë dalë ma vonë, këtu, në skaletën që kam unë kanë Po. dalë ma vonë për të hellë statujat. Nuk e kanë pa të updetuar se kanë. Ja, Dalin tani- kod ata Ismet, dalin kode. More kanë dalë shumë studenta, kanë gjujt me vezë ministrina, i shohin pak pamjet aty në që i kanë bërë ministrisë, që kanë Vestë thënë të studenta. gatuar apo? Më duke se, kjo është e keqja. Në vend që ti pinë, e të marrin proteinat e gjalla, bio, ashtu si duhet, kanë gjujt, a kishte nevojë ministria për proteina, as kishte nevojë këtë nuk e di. Po, Kështu tentuan të godisin dhe Lalierin e po e shmang dy era i kështu e. është shmangs, ajo është driblus fantastik, është një driblus që se ke vërrej Lali. Mos pa hap gojën. Të Të lutem. Kryetari i Komitetit Ekzekutiv të Tiranës. Nuk kemi punë me kryetarin e Komitetit Ekzekutiv Tiranës, le të djeki pak pamjet nga protesta e maturantëve. Bashkë, bashkë gjithë. Hapë dorë. Këtë të fanë të dërë, jo, të fanë hapë dërë. Ves, ja, nëlla për ves, e kuptoni sa lëk nga kemi argju, i do të shkëllin ta gjama, do të me marrë nga ata vingjat e... Ismet, po nuk vjen turp këtyre? Pse? Po si pse? Ja ma thuaj. Ish ministre me mesatare 5 u bë ministre. Këta duan mesatare më të larta. Ish ministri. Me mesatare 5 u bë ministri. E këto tash ti duan mesatare Këta më të duan lartë, mesatare të larta. Edhe Mbase s'mësojnë duan edhe... bën kryeministra, po vëlla. Po jore, o Ismet, se ngatron dje. Urdhëra ma Duhet thuaj. jetë e kundërta që të ecësh larte. Mor, ma thuaj ti, se ti merresh me këto gjë. Di gjë përse u bë protesta sot? Protesta? Ha. Po kode, se gjoja ishte një ushtrim që se kishin kuptuar ata. Si se kishin kuptuar? Se kishin kuptuar mirë ata. Dëgjoj. Se s'ishin përgatitur. Atëherë, unë pash ca nga pyetjet që kishte ky provimi i letërsisë. Të thjeshta fare, valla. Këtë thjesht. Të thjeshta. Ja për shembull të bëj ty një pyetje, do na nxjerr regjia alpinistin. Alpinisti po ngjitet mal. Po. Dakor? Po ngjitet mal. Tani, alpinisti është në sfidë me kohën, me natyrën, në sfidë me natyrën, në sfidë me shoqërinë, apo në sfidë me teknologjinë. Unë të thash, po s'më dëgjove mua. Ja, më thuaj ti, hiqet ashti. Regjia kjo ishte pyetja, një nga pyetjet që kanë bërë bujt ma urdhra, ma thuaj. Ne do të kishim marrë Gjergj Boaxhiun. Edhe ta pyetshim. Se ai ka ngjitur edhe Himalajet. Po. Me këtë, qa me nderin pati, me kë ishte në sherë që hypin majt Me Himalajet. kjo ishte në sfida ai që hypin po. majt Himalajeve. Sipas jush, ja të pyesim ty tashti. Ky alpinisti me kë është në sfidë? Me kohën? Me natyrën? Me shoqërinë? Apo me teknologjinë?
Ky ishte pyetje letërsie? Pyetje letërsie. Letërsie. Kjo ishte një pyetje provimit maturës shtetërore. Po. Ore, ka me alternativa, i lexove të tëra atje. Jo, për shembull në sfidë me malin nuk ka. Jo. Nëse do në sfidë me vetveten, se do sfidoj veten të ngjitet diku më lart, nuk e ka si alternativë. Ka këtë kohën, natyrën, shoqërinë dhe teknologjinë. Ti si mendon? Unë kam Ti marrë çfarë me përgjigje do maturën. jepje? Pra, më fali sekond. Çfarë përgjigje do jepje ti? Me teknologji. Me teknologjinë. Po. Do një lek klas, ke mbaruar shkollë të lartë ti? Po. Të rrop shkolla lart. E di. Çfarë shkollë të lartë ti mbaru ti? Shqyr që kam mbaruar kohën kur Kur nuk kishte shkollë, kur si më shpyse, thënë. kur shpyse Kur nuk ishim me alternativa pyetjet, ishim me zhvillim. Ku ishim? Me alternativë. Ti si do përgjigjesh? Një alternativë duhet të zgjedh. Po, Të tëra. si të tëra. Është edhe në sfidë me veten Ky edhe ishte me... budalliku, do të thotë, më duket budallë. pse më Ky vë? si të duket. Qef më luan, shkon provime vret mendjen. Vetë mendje një nga këto Me katër. çim po lufton alpinisti. Në sfidë me kësht alpinist. Sfid me kësh alpinisti. Me kohën? Po. Po i mund të me kenë edhe në sfidë me kohën, se mund të ketë një orar të caktuar që duhet të Qa, arrihet do të në marrë. qofë se ti, nesër pas nesër do të bësh jurist. Po. Ti duhet dish me kësh në sfid alpinisti. Pse qesh më qash? Jo vetëm më aq. bëhet më Jo, lart. jo, po nëse bësh shkrimtari. Po bësh ekonomist. Po pse? Të vjen të bësh buxhetin e shtetit. Po. Siç merr atë thua, ore po alpinisti ka Me kaluar ki- me ki 12 ishte vjet. stil, po. Ka kaluar 4 shkollë larg që ti s'e ke gjetur. Është e vërtetë. Ka kaluar dhe 8 tjera në punë e ti duke bërë buxhetin e Po shtetit. mirë, më nëse ati alpinisti. kush i ka bërë këto pyetje, Aha. atyre që i ka bërë. Nëse unë i them që të katër këto përgjigjet janë sakta. Të thashën e? Si mba theti? Të thash që janë të katërt të Jo, sakta. nëse unë them dhe e argumentoj Po. që secila prej këtyre është e saktë. A ti prap do të ngelet më mbas 12 vjet. Do i të ve thotë, në ore pse janë të katërt ashtu? të katër të sakta. Si na hodhën e ne vun Edhe shtrat në vdekjes të dhon shpirt thot. alpinisti. Do e lërë trashëgimini për vajtë mbesa. Do e lërë, po, do e lërë, lërë. më na gjeni përgjigje, cila ishte përgjigja e saktë, domethënë, në sfidë me kë. Ai mund të jetë në sfidë me të gjitha, edhe me teknologjinë. Ore, Si Ismet, ka marrë një teknologji Ore mund të jetë të sfidë me grun. do kjo është e të thjesht ka fare, kërcyer, thjesht do ta fare. hypin mal. Do marrin telefon ata të shoqatës alpinistëve, Federata Alpinistëve. Gjesh Boaxhiu, se mund që ka hypë Himalajit, në fakt të armiri. E, Po mos e këtu u tha Jona. Jo, në është të bërë. Të majt jemi ne. Të Tona të kemi. maj, është të vërtet, është të vërtet. Ne jemi kolektiv, Qa është aty aty, ha vërtet. që jemi ne? Të majtë. Ti e salak, kam pa që janë me dorë e majit, tash ti po pinuj me dorë e Ja, majit. shef, ja, Po është gabim. Një pyetje tjetër, fantastike e provimit maturës. Thuaj, Turi, se Turi është bërë, Ëh. ky Turi është bërë me gjithandaj tash. Po. Turi në vark. Turi me vark. Na nxjini pak turin me vark. Ky ishte varkar apo udhëtar? Ja ta shohim. Tash ti Ashtu, lexoni. fillon të rëshqas me shpejtësi, thot varka, për gjatë lumit të rëmbyer. Po. Ndërsa katër njerëz që ndodhen të bërtistin, zemrat e tyre rrinin fort, ndërsa manovronin me shkatësi. Jo, të bërtistin nga euforia. Ashtu është pyetje prodhimi. Lexoj, ka ikë mu këtu, se Jo, më ka malla, pritur të gabim. bërtistin nga euforia. Po. Zemrat e tyre rihnin fort, ndërsa manovronin me shkathësi lopatat përmes ujvarave të trazuara. Ujërave të razuara. Ujërave. Ere, mirë. Ma dje Ka dhe shlu Turi, ujërave, Edhe Ministria Turi. ka shlu ujërave. i cili fillimisht ishte ndjer i shqetësuar. Ishte ndjer. Ere, po Ndjer, s'poni jo gabimet ndjer. ortografikët tani se na Ndjer, shkëndë. ndjer. Ishte Në ti me bark po. dhe haroj frikën. Po. Kur Kur vajta akut valeve- të plasëshin, Po pse ishin të akull, ta nese. Pa pritur. Ai vështroi skajtën Skajtën përta të brenda- një shkëmbi të dhëmbëzuar që ju shfaq Po. për para. Cila nga fjalitë më poshtë dhe mund vijoj me të njëjtën, në të njëjtën, të vijoj në të njëjtën stil aksioni e nisur në paragrafin e dhënë më sipër? Ta them Që nga e unë, burga. Ja ma thua. fuck. Në momentin që ai është në ujët e të pisura. Në ujë të akullta, të akullta, shkëmbit të të pisur, rëmbim, ai po bie, Po. cila Dhe fjali... sigur mos mjafton asnjë gjë, del dhe shkëm para, thot, Po, pa them anglisht. Ore, po Po pritet. cilat janë opsionet e ministrisë? Si do të ministria? jo, ministria i ka opsione të ndryshe, ministria na jep këto opsione. Ë, Duke u përqendruar, Turi u përpoq të kujtonte Po. Për procedurën e saktë për ta kthyer barkën në pozicion të sigurt. një, u përpoq të. U përpoq. Do të thënë se nga kjo ne kuptojmë, i sekond, se ta bëjmë zhvillim. Po, ha.
Duke u përqendruar, pra procesi i përqendrimit ka Unë zgjatur thash, disa sekonda. bëj edhe yoga, bëj edhe yoga që të përqendrohet. Them Pastaj unë. thot- Atëre, Turi u përpoq të kujtonte. Po, Tani, kjo është pyetje letërsisht apo çfarë? pyetje letësi. Atë ne duhet të kuptojmë stilin. Duke u përqendruar. Duke bërë yoga, domethënë. Është gjatë një proces. Po, Turi u përpoq të kujtonte. Jo, mos ma këndo. U përpoq të kujtonte, do të thotë që Turi nuk arriti. Nuk arriti. U përpoq, po si kthesh e pa. Turi kjo tregon që Turi Igu Turi, igu. Vandet e ishin shumë shpejt. Po, Të bëja. na gjej pak bën, na nxirr pak bën. Ndërkohë uji i ftoftë i lumit vazhdonte të përplasej në anët e barkës duke i bërë qull Turin dhe miqt e tij. Po, kjo nuk është shumë e rëndë. Ha, kjo edhe mund të shkojë si Po. ndërkohë uji jo pas i vazhdon. Turi thotë le të lagem. Dhe ka tjetër, thotë Turi e dinte që ai dhe miqtë e tij ishin të përgatitur për të dalë nga situata. Po, domethënë ishte një rrot kaçkavalli. Që thotë, le të ketë shkëmbin, le të ketë ujë, ne jemi të përgatitur, thotë. Turi u hodh në të djathtë, për të shmangur shkëmbin dhe gati e përmbysi varkën. Po, Si mund të vazhdoj tash? Ideja Turi është një shqiptar mirëfill, nuk e rruhet fare për shokët e Për vargës. shokët e vargës. Hidhet, Aha. mbytet vargas, Me gjithë shok. Thot, kjo le t'i bjerin provim tjerëve. Ju pyesi për Turin, Turi shpëtoi. U edhe nga varga shpëtoi. Dhe Si mbaron ky filmi valla. Turi ja u vuri. Si mbaron ky Kështu film? mbaron. po një nga këto katër përgjigjet janë. Një nga këto. Si mendon ti që duhet vazhdoj ky Ore, film? unë kam hallë shpëtuar. Hajde, ata. sa zë. Aja jo. Aja jo i herë. Se thot ndërkohë që Ndërkohë që duke u menduar edhe bëja që ndonë, aty që u lag, Që u lag, mendoj u që lag. Turi është lagur. Po si vazhdon aksioni thot. Aha. Po Thjesht te lag. va ikni o këmbë se Ai duhet të lagur nga të gjitha drejtimet, si do thënë. Aty nuk e ka. Atë nuk e thot që është lagur edhe në ngrohtë edhe me të ftohtë. Po. Edhe nga lart edhe nga poshtë. Lagësh edhe me të ngrohtë edhe me të ftohtë. Edhe me tollë me trash. Atë ky ka qenë provim letërsie. Po. Si të duket ty tash ti që ke marru, lutem shumë, se ti ke marru edhe gjuthuja vlla, ke marru frëngjisht. Po si të duket ai s'me Ti gjitha ta po kishe figura dhënë ty letrare këtë aty gjitha. provim, domethënë. Ma kish Në atë kohë. nuk e di se çfarë krimtarie do kisha patur. Unë do të thoya ta bëja kështu. Në udhëheqjen e partisë dhe shokut të vet, varka e shokut Turi shkonte para, çante dalë dhe mos më çani trapin me këto përgjigje idiote. Të shpëtoj, nuk e çipot. Ti Sazan, si e mendon? Dëgjoj, unë them alternativa C valla. Ikni o kem se Ashtu e? Po s'ka, si ishte me këmbë, ishte me duar. ishte me duare. Ikni o duar. Se të kredhur. Nejse. Si duhet ishte testi, në fakt? Po. Si mendon ti se duhet ishte? Se ata shti na ndihmo pak se ke marru gjulet e si. Gjuthuja domethënë, po gjuhë ke marru edhe letërsi. Si duket ty ky lloj testi? Fantastik, zhvillon fantazinë e nxënësit. I smet. Zhvillon fantazi. I smet. Po, urdhëro. Mos e pyet atë se ai është jashtë mode. Ja, me demodem, mire ka. Mos pyet atë. valla. Ja, Tani old tani fashion. ka dal e pesi shkruaj aty. Unë dije. Undje, po, në undje. Ka shkuar të udhije, po pastaj ka ndryshuar. Po kjo pyetje ishte për Ilir Metën që ka për rafting në Për elementet që ka bërë rafting, edhe ishte ujërat. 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 Ha? Kjo fjalë në shqip, ministria e ka nxjerrë këtë pyetje. Ministria i printon këto. Më falni, një ministri që s'di të shkruaj shqip. Më fal, ty të ka rënë teza apo kopja? Teza. Jo, se ka dalë dhe kopja përpara, e di Ka para dalë dhe dhe kopja. kopje. Po mirë, mo, tezi Jakopes. Po, Nuk e di të do. kupa me kapak, kupa pa kapak. Që gjyqet e kopes. Tezi Jakopes, po kopë ashtu të Kope. gjatë. Atëherë, ky lloj provimi i kanë zgjatë nxënësit protesta. Si duhet ishte? Po, Na dalin mësueset po, dhe thonë si duhet ishte testi. Na nxjerr pak po. Më fal, ky që nga provimi PPSH-s, çfarë flet më nxënësit i hëngrët në besa. besa. Thot zonja Natasha Shuteriqi Porocani. Po, Testi i sotëm i gjuhës shqipe dhe letërsisë për maturën shtetërore ishte pohimi mungesës së njohjes së standardeve dhe kritereve për hartimin e një teksti.
Teksti nuk respekton të nivellet e arritjes së aftësive dhe kompetencave. Testi nuk i korespondon kohës së vënë në dispozicion për plotësimin e alternativave. Po me një sekond, a e ka qenë testi stil Harvard? Hiqen. Unë se kuptoj çfarë duan këta. Ja, ta shpjegoj. Çfarë duan këta qelbësirat e duan? Jo, duan pyetje me Shakespeare edhe me Friedrich Goethe. Unë ja ta shpjegoj. Po jo, se më vjen nata. Po përgjigja, po një sekond. Përgjigja duhet të ishte ju jeni idiot, se ata kishin bërë për provokim këtë gjë. Studenti nuk e ka kuptuar që studenti duhet të thoshte çfarë këto pyetje idiotë shkronte. Kryq, ju jeni idiot. Dhe aty merr pikët maksimale. Këtë se ka do të thonë, nuk ka qenë testi ka qenë i saktë, po studentët nuk kanë patur aftësinë e duhur që t'i thonin. Sepse ka qenë kryus. Ju jeni idiotë. Idioti dhe se po ta shkruaj me idiotësh do ju ulse nota për gabim plussor. Ne shqiptojmë idiot, po me i është një idiotë. Si jam dakord me ty jo. Ju jeni karantinues. Dëgjoj. Ma vonë. Gjithkohës janë bërë këto testet kështu, jo Shakespeare, jo Dania, jo. Ka pas shumë. Duheshin teste kështu. Ke drejt sa se po unë them të ndjekim ca postimet studentëve që kanë klasë në rrjetër. Shpejt. I shikoj shpejt. Se ne po vëdohemi pak. Ekskluzive në ja ti turit. Kanë klasë në bërë. Shiko tash ti. Turi i ministrisë i MSH-së. Ministria i mshon. I MSH-së, MSH duhet jetë është i Ministria e Shëndetësisë, është Ministria e Arsimit. Është Ministria e Sharjeve ekstern. I Ministrisë së Sharjeve mbase. Okej. Turi i MSH-së. Dhe këtu ka gabime, sepse kur i jep pyetjet e tilla maturantëve, përgjigje të tilla do të nxjerrin pastaj. Qartë. Duke festuar pasi janë nxiu jetën, paragrafi lidhur me turin. Disa nga fjalitë më poshtë mund të kontrollën, e hupi kontrollën, e hupi kontrollën, e hupi. A kupton? Të në përgjigjet sakta, disa nga përgjigjet e sakta. Turi maturanti. Zonja ministre, u drejtuesi Varkës bashkë me shokun tim alpinist, jemi shumë shqetësuar për fatin ton. Çfarë ndodhi me ne? Me respekt turi. Dojmë ekspedita me vark. Po. Shumë fantastike këto. I lutemi zonjës Besa Shahimi të shpërndaj publikisht alternativën e saktë pyetjes turit, që mos vdesim ignorant se të gjithë ato autorë dhe vepra që patëm analizuar, e mësuar nuk na hyn punë. Tu kur jetojmë asdia nuk vlerësohet. Po, qartë. Pra këta e reagimet e nxënësave, maturantëve, Alternativa B ekziston. Do thotë, kur edhe shumë të tipin edhe nga varka, se po i vjen jati, po i përmbys. Qartë, ekziston. Pra, ka pas protestë nxënësave, se thonë ore... Se doli ka pas prostat. Ka pra gati si prostat më doli. Thonë gjithë të dije, ne kemi mësu vigjemin, Shakespeare, njënë tjetër juturi që hidhet nga varka, gjetën me nga për të bëzit. Po ai trapi, nuk e kam bërë atë që ka bërë tekstin. Po pse nuk e bëri trap dhe jo vark, jahtë e tjera, sepse, sepse një pjesë e studentëve do jetë provimi matematikës. Një pjesë e nxënësve nuk kam parë jahtë me sy. Ta tregova për Soledën, me që ka thënë Regani, takohen 3 qenë në kohën e Bashkimit Sovjetik. Një Amerikan, një Sovjetik edhe një Polak. Dhe qeni Amerikan thot mua kur më hahet, dalë në rrugë dhe lef dhe njerëzit me edhe në ushqim. Po. Polaku pyet, ç'është ushqimi? Pyet Polaku, qartë. Rusi thot, ç'është e lehura? Ç'është e lehura? Kështu që edhe në rastin konkret, ç'është jahti? Ç'është jahti, do të thonë. Ka menduar mos është i jahti turit, që turi ka hyrë për babit. Megjithatë ka patur një letër të një studenteve, për cilën mund ta ndjekim shpejt, nuk e kam ndërmend t'ju lexoj sa është e gjatë, po që i argumenton ministres se, lutem, ne kemi mësuar Shakespeare-in, na rrof Shakespeare-i, na rrof Vigjenin. Po jo më valla Shakespeare, po të lutem, Shakespeare-in e përmend kryeministri dhe Molierin. I ka ekskluzivitet ai? Don Kishoti që është një vepër shqiptare. Don Kishoti kur është një vepër e përkryer shqiptare siç e ka thënë shoqja e udhëheqjes Elisa. Domethënë Shakespeare. Po. Ky Ismeta jo Shakespeare. Ismeti, ky Ismeti them, Molieri, Don Kishoti dhe Spiro Pali janë klasik. Janë klasik bashkë. Turi është puna. Studentët shqiptar dhe Shqipërinë ne po punojmë bashkë me Ismetin të ndërtojmë një universitet të ignorancës. Sa më copa mishit nxjerrim, aq më mirë i bëjmë pushtetit, sepse nuk të çajnë kokën, nuk të çajnë jahtin. Nuk të çajnë jahtin, është e vërtetë, është e vërtetë. Atëherë unë falenderoj sponsorin tonë Alcom Vodafone, shkputemi për 30 sekonda publicitet dhe rikthehemi me materialet që u morëm shumë me maturantë. Duhet të rreshim shumë më tepër, por nuk ka kohë, koha ka limitet e veta. Falenderojmë Alcomin publicitet. Po.